Leonida, të përshëndes, kush është ky person dhe në çfarë motive ka ndodhur kjo ngjarje? Personi në fjalë i cili ka mbetur i plagosur me një lumë në këmbën e djathtë është Recep Tereziu, 32 vjeç, banor i lagjes numër 13 Gazh. Zotria në fjalë i të dëgjuar në shtëpinë e vllajt që ndodhej në krahun tjetër të rrugës dhe kishte shkuar për të parë se çfarë po bënte vaki. Aty ka pikasur një person të masuar dhe të armatosur dhe të kësaj ka kërkuar që të largohej me një nga shtëpia, ky i fundit ka qelluar dy herë në ajër dhe një herë ja ka drejtuar pistoletën drejt këmbëve të tij duke goditur në këmbën e djathtë dhe duke lënë të plagosur në vend. Pra, Leonida, për ta kuptuar deri tani sipas dyshimeve paraprake kemi të bëjmë me një atentat dhe jo për ndonjë grabitje banese? Është grabitje banese. Grabitje banese, po. Gabile Banesa, pak një personi në fjalë, Recep Tereziu, ka qenë në shtëpinë e vetë. Ka dëgjuar zhurm tek shtëpia e vllajt. E vllajt, kuptoj, kuptoj. Ka shkuar për të parë se çfarë po ndodhte, pasi vllai nuk jeton aty. Jeton jashtë shtetit së bashku me familjen e tij. Ka shkuar aty dhe është përballur me, le të themi, me personin, një person i cili ishte i armatosur dhe i maskuar, i cili kishte shkuar në atë shtëpi për të vjedhur. Sa dyshimet e para në këto momente. I ka pasi i ka kërkuar të largohej me njërin nga shtëpia, i është afruar ky nga paniku që ka mbërthyer personin në fjalë, ka qelluar dy herë në ajër për ta trembur zotin Tereziu dhe më pas njëri i ka qelluar drejt këmbëve të tij, ku një prej plumbave ka arritur ta prek në pulpin e djathtë. Ai tashmë ndodhet në spitalin rajonal të Durrësit në kujdesin e mjekëve jashtë rrezikut për jetën. Të paktën këto janë të dhënat e para që vinë si nga policia po ashtu edhe nga spitali Durrësit. Po, për ta kuptuar edhe një herë, 42 vjeçari ka shkuar i vetëm në shtëpinë e vllajt dhe nuk është shoqëruar nga ndonjë familjar tjetër i tij apo jo. Në fakt jo, sepse ky ka qenë në obor teksa ka dëgjuar zhurmën në shtëpinë e vllajt të tij dhe ka kaluar në sepse shtëpia e vllajt dhe shtëpia e tij ndodhen gjithë me njëra tjetrën. Leonida, është zonë që është prej e grabitjeve të pasershme, apo ky është në një rast sporadik? Jo, në fakt, zona e Tashit një si ndër zonat më të ekspozuara për sa i përket ngjarjeve kriminale të këtij niveli. Vjedhjet janë të shumta pikërisht në këtë zonë, sepse është edhe një zonë e cila shtrihet në një hapësirë shumë të gjerë dhe për vetë faktin sepse nuk ka shumë lëvizje të autoriteteve shtetërore ose të policisë, e cila nuk arrit të ambuloj të gjithë zonën. Po, besoj se është ende erët për të kuptuar nëse ka ndonjë dyshim nga ana e policisë se kush mund të ketë qenë personi që ka qelluar me armë apo jo. Në fakt edhe nga deklarata e tij e shkurtë që e ka dhënë për të oficerët e policisë të cilët ndodhen tashmë në urgjencën e spitalit rajonal të Durrësit, ai ka thënë vetëm 2-3 lapë këto të paktën që përcolla dhe unë nëpërmjet telefonit. Nuk e njohë personin, e gjeta të maskuar dhe të armatosur, kërkova të largohej, ai në panikë e tij qelloi dy herë në ajër dhe ndërsa një herë ma drejtoi pistoletën drejt këmbëve, një prej plumbave arriti të kapte në pulpin e djathtë. Kuptoj, Leonida, unë falenderoj për gjitha informacionet që na përcolle në të lidhje të drejtë për drejtë, ishte pra kolegu Leonida Musaj.